Të rënët e luftës së dytë botërore pa dallim kombësie, feje, krahinë e ideje, është studimi i fundit i historianëve që vjen në kuadër të 80 vjetorit të çlirimit e që hedh dritë mbi fakte të rëndësishme për luftën e popullisë shqiptare ndaj pushtuesve. Megjithse në të dhënat zyrtare të dëshmorëve të rënë në luftën antifashiste nacional çlirimtare bëhet fjalë për 28.000 viktima, ky studim i ri flet për të tjera shifra. Botimi i fundit zyrtar për sa i përket çështjes dëshmorëve të ADD-ut është të bërë pikërisht në kuadër të 100 vjetorit të themelimit të shtetit shqiptar, ku Ministria e Mbrojtjes bëri një listim të dëshmorëve. Në të janë rreth 11.000 dëshmorë të gjitha periudhave të historisë shqiptare dhe për luftën antifashiste nacionale shqiptare ky numër është rreth 7.000 luftëtarë dhe luftare. Të vrarët e luftës janë 2222 që janë këtu. Mund të ketë edhe të tjerë. Një pjesë unë i di që ekzistojnë dhe më duhet punë me ta për t'i identifikuar për datën, për muajin kur janë vrarë, sepse kufiri me të cilin ne unë i kam si thua logaritur këta është 29 nëndori që është dita e fundit e luftës. Botimi historianëve flet gjithashtu për 5500 viktima civile, si dhe rreth 17.000 ushtarë të huaj, italian 14.500 dhe gjerman 2.400 që humbën jetën në luftë. Rreth 30.000 viktima numërohen në luftën e dytë botërore në Shqipëri, sipas të dhënave të publikuara nga ky studim. Kryeministri Edi Rama, i cili ishte i pranishëm në këtë aktivitet, tha se çështja e luftës së dytë botërore mbetet e hapur. Një çështje e hapur për faktin se pas luftës së dytë botërore u vendos një regjim diktatorial i cili e shkroi historinë duke i mshuar me gjithë forcën e brutalitetit vetë shprejes